ndoshta jeni kurreshtar të dini më shumë për fajkonicën, për jetën dhe veprën e tij, ceremoninë mortore dhe pasurinë që ka lënë pas vdekjes. Disa nga këto kurreshtina i zbulojnë dy letra të shkruara vetëm pak ditë pas vdekjes intelektualit të shquar. Fajkonica është ndarë nga jeta në 14 dhjetor 1942, në legatën e Zvicrës në Washington. Borg, kryetari i Këshillit Ministrave, i shkrua një letër Fanoli. Disa persona janë interesuar për sendet personale të Konicës. Fill pas vdekjes, një zonjë dhe dy zotrin kanë mbritur në zyra delegatës zviceriane në Washington dhe interesohen për pasurinë e tij. Zotrin të quhen Peter Tico dhe Shefqet Bënça, dërsa zonja thirret zonja Jehan. Zotrinjt janë paraqitur si pas udhëzimit Fanolit dhe në emër të Federatës Panshqiptare të Amerikës, por asgjë nuk ka shkuar deri në fund. Drejtues delegatës nuk kanë ndërmarrë veprime, pasi dy personat e interesuar janë paraqitur pa letër njoftim e pa letër kredenciale, duke mos e vënë dyshim se borxhet e të ndjerit do t'i paguaj Federata Panshqiptare. Ata kanë vendosur që të shprasin apartamentin e Konicës dhe sendet personale t'i ruajnë deri pas luftës, ose derisa gjërat të zgjidhen me trashëgimtarët. Fjali gati zyrtare, por që na zbulojnë detajet panjohura. Përmes tyre mësojmë se Konica kishte lënë një shtëpi në Washington, të mobiluar dhe me sende personale, që kishte një vlerë të konsiderueshme e që duhej të ruhej. Po ashtu kishte lënë pasaportën, disa xhevajire, pak para e gjëra të tjera me vlerë jo shumë të madhe. Aty shprehet qartë se Konica ishte në borxhe në momentin kur vdiq dhe shpresohej që këto borxhe t'i paguan te Federata Panshqiptare. Thuhet qartë se personi interesuar ishte Fanoli, i cili kishte udhëzuar edhe dy personazhet që të shkonin në legatën zviceriane të interesoheshin. Po ashtu jepet edhe sugjerimi për një zgjidhje të mundshme, pasi shko lufte dhe ende nuk është zgjidhur çështja me trashëgimtarët e Konicës. Letre plote botuar pa shkurtime në rrëfen gjithim të sit. E kemi shkëputur nga dosja me numër 238 që i përket vitit 1942, legata e Zvicrës në Washington DC më 30 djetor 1942, i përndershmi Fanoli. Kam derin t'ju njoftoj se më 24 djetor, zonja Jehan erdi në këtë zyre shoqëruar nga zoti Peter dhe Zoti Shefqet Bënça, lidhur me vdekjen e ministrit shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Dy zotrinj theksuan se kishin ardhur këtu sipas udhëzimit tuaj dhe në emër të Federatës Panshqiptare të Amerikës për ta vendosur pasurinë e zotit Konicës, me që Zvicra po e përfaqëson Shqipërinë në Shtetet e Bashkuara me cilësi gjysmë zyrtare. Unë pajtova të ndihmoj me qëllim për të mbrojtur interesat e parashtruara. E di se Federata Panshqiptare do t'i paguaj gjitha borxhet e të ndjerit. Unë rekomandova që apartamenti i zotit Konicës të zbrazet e gjërat të strehohen deri pas luftës, apo derisa çështja të mos zgjidhet pas konsultimit me trashëgimtarët. Për qëllim e mbrojtje se plaçka e shtëpisë depozitohet, mund të vihet në emër të legatës, e pagesat e depozitës të paguhen nga Federata Panshqiptare. Pasaporta e zotit Konicës, si dhe xhevajiret, parat dhe gjërat e tjera me vlerë më të vogël, mund të depozitohen në gëzyrë me marrjen në dorëzim të zonjës Jehan, me që personat e lartë përmendur asgjë tjetër nuk thanë lidhur me këtë çështje. Do të kisha qenë mirënjohës të kem sugjerimet tuaja dhe mundësisht pajtimin e Federatës Panshqiptare. E ndërkohë do sjellim detaje tjera interesante. Një telegram i shkruar 4 ditë pas vdekjes Konicës dhe 2 ditë para se ai varrosej në Boston, na zbulon edhe detaje tjera nga ajo që mund quhet gjendja financiare e Konicës në vitet e fundit të jetës së tij. Ndoshta ndihmat e shumta në para në emër çështjes kombëtare, të nxjerra mbase edhe nga xhepi i tij, si dhe kushtet e jetesë në ato kohë të vështira e angazhimesh të shumta, e kishin çuar Konicën drejt një gjendjeje të vështirë ekonomike. Shpesh Konica përmend në letrat e tij dërguar Nolit, shuma parash që janë niste në momente të caktuara, kur Noli lëviste në për Evropë, dërsa ndiqnin idealet e planet e tyre politike adetare. Si do qoftë, në momentet e fundit, Konica duhet ishte zhytur në borxhe, edhe shpenzimet për varrimin e tij ishin përballuar nga ndihmat e mbledhura prej komunitetit shqiptarëve në Amerikë. Këtë ne e dëshmon ky telegram gushullimi dërguar peshkop Nolit nga një grup shqiptarësh në Virginia, ku mes tjerësh ata theksojnë se kanë dërguar një shumë prej $73, si dhe pjesë në shpenzimeve të varrimit. Telegrami që i niset nga Virginia i adresohet peshkop Nolit.
Me anë të këtij telegrami, ju njoftojmë se po i dërgojmë 73 dollarë së bashku me ngushëllimet tona të sinqerta. Me rastin e vdekjes Fajkonicës edhe pjesën e shpenzimeve të varrimit, që e dhanë si kontribut shqiptar të Virginias. Po ashtu vatra dega e Virginias me këtë rast, u riorganizua për të dëshmuar sinqeritetin dhe bashkëpunimin me Peshkop Noli. Përshëndetje të gjithë anëtarëve të bashkësisë. Përshëndetje të posaçme Peshkop Noli për përpjekjet e tij patriotike dhe përfaqësimet që i bëri në Ministrinë e Punëve të Jashtme për kitazi me njohjen e qeverisë shqiptare në Mërgim. Telegrami ishte nënshkruar nga Kallarati dhe Sulo Kapshtiza. E ndërkohë po ju sjellim edhe fjalimin e lamtumirës në përcjelljen e fundit të adhetarit shqiptar, Faik Bej Konicës. Faik Beu ishte njeri me diturit lartë. U shkollua në shkolla frënge dhe u diplomua në Universitetin e Francës. Më vonë magjistroi në Universitetin e Harvardit në gjuhët romane. Ai nuk ishte i kënaqur me titujt. Prandaj gjatë tërë jetës tim blodhi dhe lexoi libra dhe kurrë nuk harroi ato çka lexoi. Në të vërtetë ai ishte një enciklopedi e gjallë. Në moshë 26 vjeçare ai filloi dhe botoi revistën Albania në Bruxelles, në Francë dhe Shqipëri. Edhe ai atë vazhdoi së botuari gjerë më 1910 kur erdhi në Amerikë. Revista e tij është thesari i historisë, letërsisë, filologjisë dhe folklorit shqiptar. Ajo është e shkruar në një stil të bukur dhe është veprimi gjatë që ai na la. Universiteti Harvardit ka në posedim tër koleksion në gazetës, ku ajo mund të shqyrtohet. Në Amerika i punoi si redaktor i gazetës shqiptare Dielli edhe si kryetar i Federatës Shqiptare Batra. E lidhur me punën e tij gazetareske, ju të gjithë e dini se ai nuk ishte tamam ëngjël, me që ai ndonjëherë pendën e tij e zhyste në acid virolik, vërtet në mënyrë allafrënga, për posë së gjithash, askush nuk është i përsosur. Dhe ne do të lejojmë që të shkuemi të jenë të harrueme. Në 1926 ai u emërua ministër fuqiplot i Shqipërisë nga mbreti Zog dhe ai mbeti në detyrë deri në 1939, vit fatal kur Shqipëria u pushtua nga Italia. Kaq ishte fjalimi lamtumirës. Pastaj mos harroni edhe vitin e largët 1942. Gjithsesi, Fajkonica është një nga personalitetet më nëzë të kulturës dhe letërsisë shqiptare, prozator dhe poet, publicist dhe eseist, kritik letar dhe përkthyes, njeri me diturit madhe dhe dhunti artistike, mjeshtër i holli gjuhës shqipe. Fajkonica ka hyrë në historinë e kulturës sonë kombëtare, jo vetëm si erudit e stilisti përkryer, por edhe si shkrimtar me vlerat shquara ideo artistike. Më 1912 u diplomua për letërsi në Universitetin e Harvardit të SBA-s. Me themelimin e Federatës Vatra më 1912, ai zgjidhet sekretari përgjithshëm i saj. Fajkonica dhe Fanoli, duke qenë udhëheqësit kryesor të lëvizjes kombëtare shqiptare në SBA, do të shkojnë në Londër për mbrojtjen e çështjes kombëtare në konferencën e ambasadorëve. Ishte publikimi gazetës Dielli i vitit 1942, marrë nga Shqipëria.com. Faleminderit.